Numri I konsumatorëve në tregun e frutave dhe perimeve kryesor të qytetit është I lartë çdo ditë. Megjithëse dy vitet e fundit fuqia blerëse ka psuar rënje të ndjeshme sipas vetë tregtarëve. Unë dobët është shumë dobët. Kjo periudha e fushatës ka rritur konsumin blerë? Jo, fare. Nuk kanë ndikuar. Jo. Po te çmimet? Çmimet psojnë çikrani tash është sezoni që del malli vendit. Kjo tregtare na tregon se megjithëse paguan taksa, nuk arrin të sigurojnë të ardhurat të mjaftueshme mujore. Ndaj zgjedh të përgjigjet me ironi mbi situatën me të cilën përballet në përditshmëri. Më mirë s'ka ku të vëmë. Prishet. Punë e madhe shumë. Nuk ka po. Po s'ka, njerëz nuk ka, njerëz janë smurë të gjithë. Ç'a punë është kjo? Sa e ka shpërndar pikë në pikë shpërndar në markata ne paguajmë lekët kot këto taksat. Njerëzit janë shpërndar rrugët, edhe kështu që... Po fushata nuk I ka rritur blerje dhe shitjet këtu? Fushata ka punë e saj, tje fare. Në treg gjen produkte të ndryshme, ndërsa përsa I përket çmimeve, ato variojnë, në bazë të stinës dhe origjinës. Ky tregtar shprehet se ka edhe prodhime që nuk mund të blihen nga konsumatorët, ndërsa e lidh shtrenjtësinë e çmimeve me disa arsye, duke mos e përcaktuar fushatën zgjedhore si faktor ndikues të situatës. Në të thënë drejtën, çmimet janë një çik shtrenjta, Si të thamë të edhe rëbë janë disi... Nuk e dinë ku janë ki vetë vetëja vetëja. Edhe futën 2000 lek I kilo mali, 1500 lek. Vetëm në I gjotë dhe letë, një bishtaj, një këshu, një salat, një jamishë mund tjetë e lirë, po qmimet janë shtrejnë në tërsi. Pse? Edhe stina është I qikë me vënesë këtë vitë. Mali venit ka fillu shkonë anema tanë. Edhe durësi si durësi dhe nuk I përshtatet në ekonomi, e thithën qytetet tjera, Tirana, veri jo jugu, durësi gjithmonë vunë. Kjo periudha e fushatës dhe ka rritur konsumin? Ja, me konsumi, së është ka të bëjë fushata me konsumin, po robë janë të, si të themi ne, ngopën mi gotë ujka jenë, edhe e kalojnë ditën. Rrugëzidhjen për dalje nga kjo gjendje e kanë vetë tregtarët që deklarojnë se... Po ti që rama ka punë.